Kajsi Mek thot. Ashtrin shtratin e vdekës po qon. Pe pytin Kajs. Çka ke që po qon? Pse po qon? Tha për këse Allah i s'po qaj, që për shkak se po ndana pi dunjos. Tha po po qaj se po ndana prej një lojit i badetit e ndoshta mo kur nuk e shijoj. Kush e di, cëllin lojit i badetit? Friga Allah. Des, shkoj në gjenet edhe s'ka frig për tomo. Tha, aqë shumë e ka dosh që këtë lojit i badetit? Tha se edhe pasi të vdes, tha kisha pas qefti tut në Allah si që kam tut në dunjoh, që mos të privona nga ki loj i badet. Për këtë arsia, ata që i kanë kan zemrët e gjalla, i frigën mas shumë Allahot, mas shumë se gjithë kujt, për çkak se janë ropë të Allahot azze o gjellë. Për ata i nuk vanë dhe laverën në lëshë veresh. Jo një thotë, mos eshëm të biznis me vlasnit se të lonë në udhë. Co të vlasnit, mërët? Vlasnit e dinit, apo vllaznit e dunjos? Vllaznit e dunjos t'lon udhë, vllaznit e ahiretit s'lon kur n'udhë. A di përse? Për shkak se ato e kanë frikë Allahun, ma shumë se sa frikë qeveris apo kanuneve të tërë. Frikën Allahut ma shumë se çdo kujt, për këtë arsie, janë të kujdesshëm dhe në centin e fundit. Kam halal apo haram? Pra thonë të Sufjan e Thauriu, pasha Allahu, një dirhem të dishim të melon, mësë me mor, është ma e dashur të unë se 100.000 dinar mi dhonë për Allah. Një dinar melon dishim, dërsa ki si ti e në kompani, thët ape, që kjo e ti, ja, rogën, sa të ma dhonë të mam, tja marë dhe i që kjo valla më takon mu. Tja dhe që kjo më takon mu, bile ka zonë melon edhe namazin, po më doko se kanë thonë disa dietar ka dalë pi feje. Kada ka dal, ku ta shif shki bëhet hajdut. Në vend se ka qenë për atinëve që ju ka besu qështja e dinarit dhe dirhemit, a bo hajdut ne më ndinit. Hajn, ne më ndin. Ku ki pabë hajni ndin. Për këtë arsi u ledhë të ndërshëm, duhet ne ta përmisojmë qështje në zemrës tonë me Allah. Se njohu me lajen, fa umalun, wala benun, illa me në tallabi kalbin selim. Ditën e kiametit nuk sjell dobi as malli as e vlad. Te Allahu shpëton me zemër të shëndosh. Për këtë arsye ti motesh me zemrën tonë. Abdullah ibn Mesudi ishte shumë i dobët me trup, ama i miron me iman. Për këtë arsye në kandarin Allahu Azza wa Jall peshonte më shumë se çdo kush. Ebu Bekr Siddiku ishte i fuqishëm apo i ron në peshorën e dunjas. Mirë po në kandarin Allahut peshonte Ebu Bekr Siddiku sa krejt umeti pe nga merit Allah. Kështu ka në hadith për vërtet. Sa në peshojmë kandarin e Allahut me në qitë, me në motë, me imonin. Sa e keme frikë Allah në suqëllë.